Një hetim dymujor I sektorit kundër krimit ekonomik Durrës ka çuar pas hekurave 8 persona, ndërsa 2 të tjerë janë shpallur në kërkim nën akuzën e kontrabandës me mallra që paguhet aksisë. Gjatë finalizimit të operacionit Dalga, policia sekuestroi 3 anije peshkimi, Rovana, Iliria dhe Ernaldo, 11 automjete, 3.000 litra naftë, 10 cisterna plastike, si dhe 110 arka me verë. Nga operacioni I kryer nga strukturat hetimore, rezultoi se 8 shtetasit e ndaluar, në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë zhvilluar aktivitetin e paligjshëm të kontrabandës së naftës dhe pijeve alkolike. Policia sqaron se gjatë periudhës së hetimit është provuar se janë futur në vendin ton kontraband rreth 80.000 litra naftë, duke zbardhur dhe zinxhirin e personave të implikuar. Nafta siguroi në portet e malit të zi nga 3 peshkaregjat e sekuestruara, të cilat mbushnin në kapacitet maksimal depozitat e tyre. Në kohën kur ankoroheshin në portin e Durrësit, ato kishin rreth 20.000 litra naftë secila. Dhe gjatë kohës së qëndrimit në kalat, nafta nxirri në sasi të vogla nëpërmjet automjeteve të ndryshme, të sajuara me cisterna dhe depozita në brëndësi të tyre, me qëllim shmangjen e detyrimit doganor. Më pas karburanti në fjalë çoi në disa pika të vogla të shitjes së karburantit në Shijak dhe Durrës, të cilat janë bllokuar nga ana e policisë gjatë këtij operacioni. Sipas policisë, kontrabanda zhvilloi ndërmjet 3 hallkave, në të cilën ishin përfshirë 3 pronar të peshkaregjave, transportuesit dhe shpërndarësit në treg. Ndërkohë, paralelisht me naftën, shtetasi arrestuar zyra Vokshi realizonte dhe kontrabandimin e pijeve alkolike, kryesisht verë, të cilën e shiste në dyqanet e saj në qendra tregtare në Tiranë. Nga ana e prokurorisë si dhe forcave të posaçme operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, vijon puna për identifikimin e personave të tjerë, përfshirë këtu dhe funksionarë shtetror të implikuar në këtë trafik kriminal.